mori me vete telefonin zyrtar të punës, jep dorëheqjen ministri. Ministri i peshkimit në Norvegji, Per Sandelberg, ka dhënë dorëheqje pasi ka pranuar se kishte thyer protokollet e sigurisë duke pasur me vete telefonin zyrtar në pushimet e tij në Iran. Kryeministria norvegjeze ka kërkuar nga Sanders menjëherë pas kthimit nga pushimi të dorëzoj celularin organeve të sigurisë. Ministri i ri i peshkimit është emëruar Harald Tom Nesvik. Sandelberg, 55 vjeç, drejtuesi i partisë Napredak, është kritikuar brenda partisë pasi ai solli në vend edhe të dashurën e tij, 28-vjeçaren Bahare Letnes, e lindur në Iran, të cilës i dha shtetësia norvegjeze. Kryeministja norvegjeze ka kërkuar nga Sanders menjëherë pas kthimit nga pushimi të dorëzoj celularin organeve të sigurisë.